Tregohet se Ebu Derda, paqja dhe mëshira Allahut qofën mbi të, shoku I profetit Muhammed, paqja qofën mbi të, kaloi pranë një grumbull njerëzish të cilët ofendonin vrazhd një person. Situata u përkeqësua kur dikush e goditi këtë njeri. Shoku I profetit, paqja qofën mbi të, u afrua dhe ju tha, Përse e goditët këtë person? Ky njeri ka bërë një mëkat të madh, I thanë. Ebu Derda ju tha, O si kur të binte në ndonjë pus të thellë, a nuk do e nxjernit? Ata thanë një zëri, po si jo? Ebu Derda tha, Atëherë mos e goditni dhe ofendoni, por këshillojeni dhe udhëzojeni. Njerëzit e habitur I thanë, O shoki profetit Zotit, a nuk e urren këtë person? A ju përgjigjë. E urrej veprën e ti, o jo personin, nëse e braktisatë, kam braktisur vëllain tim. Njeriu I cili kishte mëkatuar tha, Unë pendohem të krijuesi për veprën time një herë për gjithmonë. Të gjithë jemi gabimtarë, mos u bani gjykatësa në tokë, këshilloni butë, me etikë dhe moral. Zot, në fal gjithë gabimet e jetës, se ti je falës dhe mëshirues.